një ngjarje tragjike u shënua gjatë javës së fundit në një qytet të vogël shqiptar, Gramsh. Ai u qellua nga bashkëmoshatarët e tij me thik. Të gjithë nxituan të krijonin histori. Një 15 vjeçar u vra me thik në qytetin e Gramshit, ndërsa u konfliktua me disa bashkëmoshatar të tij, që donin t'i godisnin kushërinin. 15 vjeçari mori plag vdekjeprurse në bark dhe zemër, si pasojë një goditje të një thige e cila kishte një teje më shumë se 8 cm dhe që konsiderohet një armë. Konflikti kishte nisur në TikTok, midis disa të rinjve dhe më pas kishte vazhduar në rrugë. Gjithsesi, viktima, një nxënës i klasës së 9, nuk ishte dieni pothuajse fare për këtë konflikt, ku ishte i përfshirë kushëriri i tij. Ata shkonin në një shkollë të Gramshit, ndërsa të rinjtë përfshirë në këtë vrasje ishin nxënës të një shkolle fshati, pak kilometra nga qyteti. Kur u arrestuan pas krimit, të rinjtë u përpoqën që të shfaqësoheshin për vrasjen, duke ditur se edhe çfarë dënimi të rënd i pret tashmë, por nuk mund të justifikonin dot, sepse ishin armatosur atë ditë me thiga dhe doreza. Ajo që i kishte përfshirë ishte inati i brëndshëm për të ndihmuar një shokun e tyre, i cili ishte zënë në TikTok me një tjetër. Kjo është pak a shumë një tablo e konfliktit. 6 të rinjtë përfshirë në një vorbull nga ku nuk mund të parashikonin dot asgjë. Nuk mund të parashikonin asumjen e 15 vjeçarit dhe nuk mund të parashikonin dhe as burgimin e rënd. E megjithatë, e kryen këtë krim që shkaktoi një dramë jo vetëm për familjen Bici, që humbi një ndër 3 fëmijët e tyre djalin. Për Gramshin, një qytet që rrallë preket nga krimi, ishte një ngjarje vërtet shumë e rëndë, dhe sidomos kur u mbjetën një pjesëtar në moshë të re i komunitetit. Në këtë dramë është përfshirë edhe shkolla ku ishte nxënës Fation Bici që humbi jetën. Ritualet mortore ishin akoma edhe më prekse. 3 ditë më vonë se të kryeni këtë vrasje, prokuroria e Elbasanit, pasi Gramshi nuk ka një të tillë, kërkoi në vlerësimin e masës së sigurisë arrest me burg për të 4 të miturit e përfshirë në konflikt, duke mos toleruar asnjë prej tyre, dhe gjykata u bind për përfshirjen duke i lënë të 4 në burg. Akuza është e rëndë, vrasje në bashkëpunim dhe mbajtje pa leje armëve të ftohta. Familjarët e tyre nuk pranuan të paguanin para për avokatët, ndërsa vetë shteti u caktoi të miturve një avokat kryesisht. Shohim një pjesë tjetër të këtij konflikti, i parë si një skenar tragjik. Dy të rinj nga fshati të konfliktuar më parë në TikTok dhe më pas në rrugë me një bashkëmoshatar në qytet. Pasi kalojnë disa ditë ndjehen të fyer dhe mendojnë të marrin ak. Ata marrin edhe një tjetër shok si përforcim dhe të tre, edhe pse 15 vjeç kanë thiga dhe doreza hekuri. Në vendin ku do të konfliktoheshin në një shkollë të qytetit i priste një tjetër shok, i cili me sa duket kishte parë se ku do të rrinte bashkëmoshatari tyre që do të godisnin. Pra në një skenar 4-1 ata mendojnë se do të marrin hakun. Sa e shohin, nuk sqarohen në fillim, por nxjerrin thigat e tyre për ta vendosur nën presion. Afër shënjestrës ndodhet kushëriri, i cili nuk mund ta braktisë afërmin e tij, ndërhyn për ta ndihmuar dhe mbetet i vdekur. Autorët e krimit të çoroditur arrestohen brenda pak minutash nga krimi. Gjykata i lën në burg, ndërsa familjet i braktisin për momentin. Një fenomen i cili na paraqet dramën e humbjes së jetës në një mënyrë krejt të pakthyeshme. Pra, imagjinoni traumën e familjeve që humbin fëmijët e tyre, bijtë e tyre. Ti imagjinoni për një moment që kur troket në shpinë e dikujt vetëm atëherë tronditja, ka përcen kufit e të perceptueshmes. Pra, për personat cilët kanë përjetuar tragjedinë e dhimbjes pa shpjegueshme me fjalë, të humbjes një jetë njerëzore, flasim veçanërisht për një fëmijë, komshiu, mësuesit dhe mësueset në shkollë, komuniteti, rreth familjes, tronditen. Mirë po, 3 ditë zjatë dhimbja, vuajtja, trauma, edhe kjo tragjedi, tek komuniteti, rreth kësaj familje. Ndërsa familjen, tragedia, dhimbja, vuajtja, do ta shoqëroj fatkeqësisht derisa prindrit edhe vëllezërit apo motrat e
personave të ndjerë që u shtrëmbyer jeta padrejtisht nga vrasje të kësaj natyre, do t'i shoqëroj gjatë gjithë jetës tyre mbi dhe. Një fenomen i cili natyrisht sikur edhe ju thatë, nuk është fenomen shqiptar, por fatkeqësisht për aq kohë sa ndodh brenda kufive të territorit të Republikës së Shqipërisë, është një fenomen që ndodh në Shqipëri dhe janë shqiptar ata që janë duke u vrarë. Në hulumtimet e mia në dimensionin e dramës, tragjedisë gjatë periudhës komunizmit, shikojmë që krimet e kësaj natyre kanë qenë shumë të pakta. Për disa arsye. Një nga arsyet është dhe fakti që familja ka qenë më monolite, më solide. Ka ekzistuar komuniteti. Mësuesi, edukatorët kanë qenë më të pranishëm në jetën e fëmijëve, sepse po flasim për fëmijë 15 vjeçar, pra që janë diku në klasën e 9. Ende nuk kanë shkuar në gjimnaz. Mirë po, periudha postkomuniste na përball me xhbërjen e strukturave të qëndrueshme që na prezanton komunitetet. Pra, sot, komuniteti nuk është më prezent. Mësuesi nuk është më thjesht, nuk kryen funksionin e edukatorit apo një prindi të dytë i cili interesohet për mirë edukimin, mirëritjen, sjelljen, shëndetin mendor dhe emocional të nxënësit të tij. Por thjesht bën atë detyrën, punën edhe kaq. Për vrasjen e Gramshit, kishte vetëm disa deklarata të drejtoreshës së shkollës aty. E ministria e arsimit postoi po në një rrjet social, por jo në TikTok, në Facebook, disa fjalë për këtë ngjarje. Në fund, kur kusht nuk mbajti përgjegjësi. Pas ngjarjes së rënde dhe ministria e arsimit do të nxitonte me një deklarat në rrjetin e saj Facebook. Më shumë se 1000 vartës do të bënin like një postim të pakuptimt, ku më shumë ka shfajsim se përgjegjësi, ku më së shumti ka premtim se veprim. Ja deklarata e ministres. Jam thellësisht e tronditur nga ngjarja e ndodhur sot në Gramsh, ku një adoleshent ka humbur jetën si pasojë e një konflikti me bashkëmoshatarët e tij. Pavarësisht se kjo ngjarje ka ndodhur në rrugë jashtë mjediseve të shkollës, institucionet tona arsimore së bashku me institucionet e tjera ligjzbatuese, prindrit dhe familjet duhet forcojnë më shumë bashkëpunimin për të luftuar fenomenet negative tek fëmijët dhe të rinjtë, të cilat çojnë në ngjarje të tilla të rënda. Një nga prioritetet në sistemin ton arsimor është forcimi i sigurisë në shkolla, për të cilën punojmë fort, duke rritur nga viti në vit numrin e punojësve të shërbimit psikosocial dhe oficerët e sigurisë, si dhe duke i trajnuar ata edhe mësuesit në mënyrë të vazhdueshme. Megjithatë, ne duhet reflektojmë të gjithë si shoqëri që të rrisim vigjilencën për të parandaluar, identifikuar dhe menaxhuar rastet konfliktit në shkollë, familje dhe kudo tjetër. Shpreng ushtrimet më të ndjera për familjen e adoleshentit, duke shpresuar që të mos kemi kurrë më ngjarje të tilla. Edhe si një përfaqësuese politike e qarkut Elbasan, ministria e arsimit nuk harron që duhet theksoj që në fjalinë e saj të dytë të postimit, se ngjarja ndodhi jashtë ambienteve të shkollës, dhe më pas rreshton me patetizëm se çfarë prioriteti ka ministria e saj në vitin e 5 që ajo e drejton. Në nedhet e fitore së madhe, ministria nuk thot si ndonjë kolege se edhe në botë ka vrasje të tilla, por thot se familja dhe shoqëria duhet të rrisin vigjilencën, ndërsa thekson se po punon fort që çdo vit të shtoj numrin e psikologëve dhe të oficerëve të sigurisë, një pjesë të cilëve nuk harron të komentoj në statusin e saj ngushëllime familjes. Edukatorët duhet të jenë më të pranishëm në jetën e përditshme të fëmijëve të cilët ata edukojnë. Pra, fatkeqësisht shkolla, institucionet arsimore janë kthyer në institucione që pajisin fëmijët tan me diploma. Në një mënyrë për të justifikuar 9 muajt e çdo viti ku fëmijët investohen ekonomikisht, investohet në dimensionin kohë, investohet në një farë mënyrë dhe ëndra prindërore tek ata. Dhe këtu përfundon puna e arsimtarve, puna e drejtorëve të drejtorive arsimore, puna e
zëvendësministrëve dhe ministrave të arsimit. Ata duhet ta shikojnë veten e tyre të lidhur pasdijshmërisht me fatet e një brezi. Imagjinoni një ministre apo ministër i arsimit ka një mandat për 4 vitesh. Aktualisht ministria mund të ketë më shumë kohë, nuk jam gjenë ta kujtoj tani, po nëse një qeveri vion udhëtimin e saj politik për të administruar fatet e vendit, dimensionin politik, mbi një mandat, dy mandate, dhe rezulton që një ministër është në pozicionin e tij të drejtimit të dikasterit të vet, më shumë se një mandat. Imagjinoni se çfarë përgjegjësie ka ky individ mbi supet e veta në raport me ndërtimin, edukimin, shërimin dhe kujdesin e një brezi të tërë. E nëse nuk e bën mirë punën e tij, e nëse gjithë shkalla tjetër hierarkike që është nën këtë ministër, që udhëheq këtë dikaster, pra duke marrë me drejtorët e drejtorive arsimore të çdo qarku dhe mëtej me drejtorët e shkollave, me mësuesit kujdestar, nëse ata nuk bëjnë mirë punën e tyre, po diskutojmë fatet e një brezi. Fatet e një brezi që nuk kemi më kohë dhe mundësi ta rikthejmë mbrapsht. Pra nuk është sikur kemi një instrument që po e përgatisim në torno apo në një fabrikë, në ndërmarrje, dhe nuk doli mirë, shikojmë dhe e hedhim dhe marrim një copë druri apo një copë metali tjetër për ta ripunuar. Por flasim për qenien njerëzore. Po flasim për qenien e cila nuk është thjesht një grumbull neutronesh, protonesh, atomesh të sjella rastësisht. Pra, nuk po flasim për njeriu të thjesht të vendosur në një botë mekanike lëvizje. Sikur të ishte kështu, do të ishte shumë e thjeshtë në njeriu, por fakti është që njeriu nuk është kaq, njeriu shumë më tepër se kaq. Po në çfarë roli ka familia në të gjithë këtë histori? A mund të ndikojë ajo? Apo e ka të gjithën të pamundur për të ndërhyrë në një shoqëri të rinjsh e cila po ecën me ritme të shpejta aq sa edhe teknologjia është duke ecur? Gjithon se familia në çdo moment ka rolin e saj. Politika dhe shoqëria nxisin konsolidimin e familjes. Ktu nuk ka asgjë të keqe, por ka një problem. Vjetra mira familje në Shqipëri nxitojnë në mëngjes për të siguruar jetesën në Shqipëri. Pa i bën do të dyja, dhe punëtorin profesionist dhe familjarin e dedikuar. Me stresat shoqërore ku paparazia thellohet çdo ditë më tepër, familjet janë në udhkryq të destinuara të prekin dramën. Me statistika zyrtare, më shumë se 100.000 familje në Shqipëri kanë të ardhura në ditë vetëm 5 dollar. E me 5 dollar në ditë prindin profesionist zorë se e bëndot. E me gjitha të, në rastin e fundit, 15 vjeçari kishte rolin e ti në familje, dhe familja i qëndron të pranë. A i punon dhe pas shkollës për të dhënë kontributin e ti financiar. Në kulturën shqiptare, çfarë është pozitive, akoma vjen që të jetë solidariteti njerëzor. Në momente të dramave të kësaj natyre, duke nisur që nga të afërmit, komshinjt, kolegët e punës, janë të pranishëm. Dhe janë disa elementë të cilat kulturën tonë duhet i ruajmë dhe duhet i kultivojmë. Ajo historia e 40 ditëve të zis, e të kujtuarit të 6 muajve apo një viti. Të gjitha këto në stresat e pavedijes njerëzore, ndërsa pavedija është përballur me trauma të kësaj natyre, funksionojnë pozitivisht dhe janë elemente të cilat janë ndihmë për shërimin emocional dhe shërimin shpirtëror. Kështu që mendoj që në Shqipëri, në vendin tonë, drama dhe tragedia humbjes një jete kudo ka një peshë të paperceptueshme. Edhe unë lutem dhe shpresoj që askusht mos përjetoj tragedi dhe drama të tilla. Qenia ka nevojë që me kohën ta absorboj dhimbjen, me kohën ta ndaj dhimbjen me dikë. Personat të cilët janë introvert, personat të cilët e kanë të vështirë të ndajnë, të hapen, të ndajnë historinë e dhimbjes me të tjerët, e kanë shumë të vështirë
kalimin e procesit të zis, procesit të kësaj dhimbje të madhe shpirtërore. Pra, tek disa njerëz, ky proces mund të zgjaste, po themi 1, 2, 3 vjet, po flas për pikën kulmore të dhimbjes, do të zgjas akoma më shumë dhe fatkeqësisht tek disa individ përkthehet edhe në trauma emocionale, mendore, depresion, ankth, nevojë për të marrë medikamente mjekësore. Por në momente të kësaj natyre është një thirrje e madhe, një thirrje për solidaritet, një thirrje për të qëndruar në anën e këtyre individëve, familjarëve, të cilët kanë humbur një bijë apo një birë të dashur, qoftë përmes një aksidenti apo përmes një vrasje makabre të kësaj natyre, sepse në thelb është familja, në thelb është jeta, edhe familja do të vijojë udhëtimin e saj. Dikur të rind, pasi ziheshin me grushta, bëheshin shok. Sot, pasi zihen me grushta, kërkojnë thika, pistoleta, apo dhe hanxhar për të marr hak. Çfarë ndryshoi shoqërinë shqiptare në kaq pak vite? Ka një ndryshim thelbësor midis mënyrës se si të rinjt në Shqipëri i zgjidhnin dikur konfliktet dhe se si i zgjidhin sot. Edhe më parë adoleshentët konfliktoheshin me njëri tjetrin, mbase edhe më shumë se sot. Zakonisht, ishte një grushtim i shpejt në obore shkollash apo lagjesh. Kush ishte i më i forti mund fitonte, por ai asnjëherë nuk bëhej më pas prej një akmarrjeje. Por ndonjëherë ndodhte edhe që dikush që mund të rrihej donte që ta zgjidhte konfliktin e tij ndryshe. Mirë po, shoqëritë ndryshojnë. Dikur shokët nuk armatoseshin me thika për ta vrarë njëri tjetrin. Thjesht bënin stërvitje për ta rrahur nëse hasnin vështirësi. I ftuari i emisionit ton thotë se ata pajtoheshin. I pajtonin shokët ose kushërinë. Nga armiq bëheshin gjithmonë miq. Ky është një ndryshim vërtet thelbësor midis shoqërive të dikurshme dhe të sotmes, për sa i përket filozofisë së adoleshencës. Ka një dallim të madh, ka një dallim thelbësor. Në kohën e rinisë tonë, kur një djalë i thoshte dikujt tjetër çka ke qenë shef, natyrisht ishte një provokim, jo i lehtë. Mirë po, edhe pas atyre zënkave, sherrëve që ne kishim në kohën kur ishim adoleshent, ne më pas shumica e këtyre grindjeve sherrëve përfundonte në miqësi të reja. Në miqësi të reja të pathyeshme. Pra përfundonin me përqafime, si rrjedhoje e negocimit të shokëve, si rrjedhoje të kuptuarit të faktit që jemi komshi, ose ky individ i cili ka hyrë në konflikt me mua, ka shoqëri me dy nga shokët e mi më të mirë, apo më të ngushtë. Pra, në fund, kërcisë e grushtit, se po e flas në një mënyrë me një jargon krejt popullor, dhe në fund pastaj përqafoheshim me njëri tjetrin. Por, ne kemi qenë fatlum në atë kohë, sepse këngët që këndoheshin atë kohë, ishin këngë që nuk po flas për këngët që këndoheshin partisë, edhe shokut e në verë, edhe këngët që një farë mënyre kishin thelb ideologjinë marksiste dhe komuniste. Po këngët që këndoheshin atë kohë kaloni përmes një censure jo të lehtë. Dëgjoni këngët që këndojnë sot reperët. Nuk ka shëmtim më të madhe se sa tekstet e këngëve të cilat unë dëgjoj sot nga reper, madje edhe nga reper të famshëm. Pra në çdo një ose një sekondë e gjysmë duhet një pip që të vendoset tek kënga në mënyrë që të mos dëgjosh fjalët kaq të shëmtuara dhe kaq fyese për publikun. E megjithë këtë, imagjinoni, kultura e reperve është duke ndërtuar të rinj tan, djem dhe vajzat tona. Pra reper të cilët dalin dhe shfaqen në ekrane me Lambo dhe Ferrari, me zinxhira floriri dhe me ora Rolex. Reper të cilët janë shoqëruar nga një grup vajzash të bukura, pothuajse të zhveshura. Reper të cilët kanë fryrë krahët e tyre për shkak se kanë bërë pak stërvitje. Fatkesisht, po shndrohen heronjt të cilët adoleshentët kërkojnë t'i imitojnë dhe t'i ndjekin. Pra një mbretëri repi, që është tërsisht antivlerë përsa i takon teksteve, mesazheve që përcjellin, modeleve që përcjellin,
tek opinioni publik dhe veçanërisht tek kjo kategori e caktuar fëmijësh. Për këtë arsye, këta të rinj dhe të reja në këtë brez, atë shprehjen që ne e përdorim çka ke qenë shef, sot e marrin komplet e marrin një dimension tjetër. Janë gati të luftojnë, sepse shikojnë që edhe këngët paraqesin luftë në tekstet e tyre. Janë fyrje, janë sharje, dhe është një tjetërsim i mashkullit të fort. Nëse mashkulli i fort është një mashkull i cili është burri i fjalës, është burri i cili punon për t'ja dalë, përballet me sfidat dhe betejat e jetës, kujdeset për një baba apo nën të smur, duke punuar edhe një punë të dytë apo të tretë që të siguroj të ardhurat mjaftueshme për të mbajtur familjen e tij në këmbë. Mashkulli i fort, i cili paraqitet përmes kulturës së repit dhe modeleve të reperve, nuk ka lidhje fare me mashkullin i cili është vërtet i fort, sepse një mashkull i fort është një mashkull që di të falë. Është një mashkull i cili di të kthej faqen në anën tjetër. Është një mashkull i cili aspiron gjërat e larta dhe gjërat e mira në këtë jetë dhe në këtë botë. Por fatkeqësisht, sikundër kultura TikTokut, kemi edhe kulturën e reperve që vetëm bjerr rënon dhe e rindërton, e rikompozon strukturën e të menduarit në dimensionin kulturor tek jeta e të rinjve në një mënyrë krejt të dhunshme edhe krejt të shëmtuar. Fajtori i vërtet, me sa duket, nis nga rrjetet sociale dhe pikërisht nga TikTok. Një platformë e cila po krijon gjithmonë më shumë probleme në Shqipëri. Por arsyeja e humbjes së jetës së të riut në Gramsh për të ndihmuar kushuririn e tij ishte konflikti i nisur në TikTok. Ndërsa në mesin e prillit në Tiranë kishte një tjetër vrasje të rinjsh. Këtë radhë ishte për një vajzë. Vrasja sërish nuk ndodhi në një ambient shkolle, por jashtë saj. Të rinjtë që kryen vrasjen ishin 18 vjeçar, njëri prej tyre student. Viktima, një 20 vjeçar, kishte mundur të mbronte të dashurin e tij nga ngacmimet. Por dy të rinjtë që ngelën të humbur në këtë konflikt, menduan të akmerreshin. Dy 18 vjeçarët, Enzi Maze dhe Aksel Hoxhaj, të armatosur edhe ata me armë të ftohta, ku përfshiheshin edhe anxharët i zunë një pusi. E pritën në orën 12:30 minuta pas mesnatë për ta qelluar. Vdekja dhe aty ishte e menjershme. Të dy të rinj pasi kryen krimin u munduan të fshiheshin, por në periudha kohore të ndryshme, më pas u bindën nga prindrit që të dorëzoheshin në polici. Dhe edhe kjo ishte një dramë që ja kalonte gjithçka, e një ngjarje e rëndë. Edhe për një histori të tillë, të gjithë thanë se mund të parandalohej. Por kush do ta bënte këtë parandalim, askush nuk di ta thotë. Historit me vrasje të rinjsh nuk i ngjajnë njëra tjetrës, vetëm vdekjet ngjajnë. Njeriu është shpirt i veshur me një trup, njeriu është emocion, njeriu është ëndër, njeriu është dëshirë, njeriu është prokrijim. Dhe imagjinoni një brez nga klasa e 5 deri në klasën e 9. Apo brezi tjetër ndërkohë i cili vijon udhtimin nga viti i parë në vitin e 3 të gjimnazit. Gjatë tyre 4 viteve të mandatit ushtrimit të detyrës së një ministri, një drejtori drejtori arsimore në një qark, drejtori të një shkolle në shkollën ku fëmia është duke shkuar të edukohet, nëse minimumi këta individ janë neglizhent, nuk kanë bërë punën e tyre, nuk kanë bërë detyrën e tyre. Pra, detyra e edukatorëve nuk është thjesht të pajisin fëmijët shqiptar me një diplomë, por është t'i edukojnë. Është të kultivojnë jetën e tyre virtyte, të kultivojnë jetën e tyre vlera, të kulturalizojnë fëmijët, t'i ekspozojnë fëmijët me një botë e cila fatkeqësisht nuk është bota cilën prindrit e tyre kishin aspiruar. Pra, t'i ekspozojnë ndaj së keqes, që i rrethon dhe i mbështjell, duke ndërtuar tek ata më të mirën. Nëse mund të më lejoni që të vijoj mbas edhe me një përkufizim tjetër të shkurtër iden,
jetojmë një brez që i ka zhvendosur vlerat. Jeta aktualisht, në sytë e shumë njerëzve, nuk vlen ashtu si kundër jeta vlen. Fatkesisht kemi zhvendosur vlerat dhe prioritetet. Njeriu nuk e shikojmë si një qëllim të fundëm, por kemi zhvendosur vlerën nga qëllimet tek mjetet. Gjithkush është rëmbyer nga dëshira e paspjegueshme njerëzore për pasurimin, për pushtetin. Të gjithë janë duke vrapuar në ëndrrën për t'u bërë dhe kemi braktisur kujdesin, kujdesin ndaj fëmijës, kujdesin ndaj njeriu, kujdesin ndaj të riut, ndaj ati djali që shikon në sytë e babës së ti, për pak vëmendje, por fatkesisht, nuk e merr dot vështrimin e babait mbrapsht. Sepse sytë e babait janë diku tjetër. Janë në këtë botë e cila i prezanton babait dhe nënës urgjencën e një nevoje për të siguruar para, për të siguruar mjete për ekzistencën e tyre, natyrisht një familje në munges, prindër në munges në këtyre fëmijëve, edukator të cilën nuk bëjnë punën e tyre të edukimit, fëmijët janë kryesisht duke u endur vetëm. Që fëmijët e të varfërve janë të destinuar të meren me krim dhe ata të të pasurve për të shkolluar, është vetëm një prall indiane ndo një filmi si Zotnia 420. Që fëmijët e të varfërve do të shesin drogë dhe fëmijët e të pasurve do të blejnë, kjo është e provuar. Por që shitësit dhe klientët takojnë në TikTok, kjo është sfiduese. Në TikTok, një rrjet social të jetë i përhapur në Shqipëri, fantazia mund të shpërfaqet. Fantazia mund të shkojë përtej çdo fjalori banal që mund të ekzistojë në Shqip. Në fakt TikTok është një medium ku edhe më i parëndësishmi bëhet i rëndësishëm, ku edhe ai që nuk është shar kurrë në jetën e tij mund të shahet. Ku më i forti ndihet i dobët dhe më i dobti bëhet më i forti. Në Shqipëri TikTok i ka përfshirë të gjithë, ndërsa në vende të ndryshme në botë ka një numër të lartë klerikësh që kërkojnë gjatë gjithë kohës mbylljen në shtetet respektive. Disa klerik musliman thonë se në vendin e origjinës, TikTok në algoritmet e saj promovon dije dhe kulturë, ndërsa në disa vende të tjera ajo nxit vetëm shpërbërje të shoqërisë. Sidomos akaunteve të të rinjve u nxjerr vetëm video që prodhojnë degradim. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës historia ndryshon. Atje mendojnë se u cenohet siguria kombëtare. Sipas tyre, TikTok është thjesht një spion i vogël në dorë të qeverisë kineze. Problemi ynë madhor është mos preokupimi dhe mos shqetësimi i helmit që ne lejojmë të injektohet fëmijëve tanë në vena. Në mënyrë graduale, në mënyrë të përditshme. Pra, e gjithë historia është çfarë i ushqen fëmijët tanë sot. Nuk i ushqen natyrisht kultura, sepse nuk drejtohen drejt kulturës. Një pjesë shumë e vogël drejtohen drejt sportit, thjesht duke parë ndeshjet, por mbaron ndeshja dhe individi ka atë momentin e kënaqësisë pasi ka parë një ndeshje apo momentin të trishtimit nëse ekipi i tij ka humbur edhe prapë mbetet po ai, pra po një lloj. Problemi është që mbetemi të pashqetësuar, të pa merakosur në raport me çfarë jemi duke bërë për të ndërtuar brezin, për të kujdesur për fëmijët, për të mbrojtur ata, për të mbrojtur mendjet e tyre. A e dini që gjatë periudhës luftës së dytë botërore, Hitleri doli me devizën që tha, më jepni fëmijët 6 vjeçar të këtij brezi, dhe unë do të ndryshoj historinë e botës. A e dini që deri në moshën 5 vjeçare, 75% e personalitetit njerëzor është ndërtuar. Fatkesisht ky brez i këtyre fëmijëve dhe këtyre trinjve, ndërsa janë duke ushqyer me gjithçka që i dëmton ata, ndërsa janë duke urritur dhe duke ndërtuar si qenie njerëzore, brendësia e tyre do të jetë e mbushur me këtë vanitet, këtë kotësi. Dhe është brendësia jonë e cila përkufizon çfarë ne në fakt jemi dhe çfarë ne do të jemi në vijim të udhëtimit tonë. U mendoj që institucionet
duhet funksionojnë. Shteti duhet funksionojnë, sepse po flasim për ndërmarje të nismave ligjore, që natyrisht mund të jenë propozime të një grupit caktuar, që mund të jenë prindër të një shkolle, mund të jenë një grupit caktuar që mund të jenë klerik të feve, besimeve të ndryshme, mund të jenë filozof dhe njerëz të mendimit, mund të jenë gazetar si ju, prind në thelb, të cilët janë të shqetësuar dhe të merakosur për fëmijët e tyre. Fëmijët tan i ka rrëmbyer deti i kotësisë dhe ne thjesht bëjmë se hirë. Montana është një shtet i vogël amerikan. Gjithsesi, një shtet i cili i dha fund historisë së TikTokut në kufijtë e saj. Cilat janë arsyet? Guvernatori Montanës Greg John Ford në nënshkroi të mërkurën e 18 majt një projekt ligj që ndalonte TikTokun në shtetin e tij. John Ford shkruante në Twitterin personal se kishte ndaluar TikTok në Montana për të mbrojtur të dhënat personale dhe private të Montanës nga Partia Komuniste Kineze, duke e bërë zyrtarisht shtetin e parë që ndalon këtë aplikacion. Ligji diskutueshëm në fakt shënoi hapin më të largët të një qeverie shtetërore për të kufizuar TikTokun për shqetësimet e perceptuara të sigurisë. Dhe vjen pasi disa ligjvënës federal kishin kërkuar ndalim kombëtar të TikTokut. Ligji do të hyjë në fuqi në janarin e 2024-s dhe emëroi në mënyrë specifike TikTokun si objektivin, duke ndalur aplikacionin të funksionojë brenda linjave shtetërore të Montanës. Ligji gjithashtu përshkruan gjoba të mundshme prej $10,000 në ditë për çdo shkelës. Ligjvënësit në dhomën e përfaqësuesve të Montanës votuan 54-43 për të miratuar projektligjin e njohur si SB-419, duke e dërguar atë në tryezën e guvernatorit. Por të kontaktuar nga giganti mediatik amerikan CNN, drejtuesit e TikTok than se do të nxisnin mbrojtjen e të drejtave të përdoruesve në Montana. Së pari më në ju them që jo gjithçka e re, jo çdo gjë e re, domosdoshmërisht është diçka e mirë. Diçka për të ruajtur, për të kultivuar, për ta pranuar. Fatkesisht, përmes një lloj mendimi krejt të cekët, e deri diku paradoksal, ne kemi hapur dyert, edhe për shkak të faktit që kemi qenë të izoluar për gjatë 50 viteve, po kemi hapur dyert përkundrejt çdo gjëje të re. Pa e kaluar përmes disa sitave, a duhet ta lejojmë apo jo? Pra, pyetja kryesore është cili është përfitimi që sjellet? Që sjell? Bota ka jetuar pa TikTokun një kohë jashtëzakonisht shumë gjatë. Dhe këta të rinj kanë jetuar pa TikTokun edhe një pra pjesë më të madhe të jetës tyre. TikToku është një fenomen i 2-3 viteve të fundit. Historia është e tillë që nëse ka qeveri të cilat mbrin në një vendim të kësaj natyre, kanë arsye për të mbritur në këtë vendim. Dhe unë jam i bindur që në qofë se do të kemi burra dhe gra, të cilët pas këti emisioni që ne jemi duke trajtuar këtë intervist, do të jenë duke e pa realitetin në sy, realitetin mundues të ndërtimit të fëmijëve të tyre, të hedhjes të tyre në një botë krejtë të pavlerë, rrëmbimi të kohës së fëmijëve, edhe vendosja e kohës tek TikToku, edhe ekspozimi i tyre ndaj gjithçkaje që nuk është ndërtuese për jetën e tyre në dimensionin emocional, shpirtëror, kulturor, natyrisht që është diçka e cila do ta bëjë dhe neve së bashku për të mbërritur në nuk mbase dhe në të njëjtin përfundim si udhëheqësit e shtetit të Montanës. Dikur të rinë në Shqipëri, kishin si një idhull yjet e kinemas. E në Shqipërinë e viteve 90, ai që binte në sy, ishte Steve Reeves. Steve Reeves
Një ndër aktorët amerikan më të mëdhenj dhe më të fuqishëm në botë në vitet 1950-1960. Famën më të madhe e mori pasi luajti në disa filma italian me shpatë, duke luajtur si protagonist në rolet e Herkulit, Goliathit apo Sandokanit. Në kulmin e karrierës së tij ai ishte aktori më i paguar në Europë. Reeves vinte nga bodybuilding dhe ushtroi profesionin e aktorit me regjizorët më të famshëm. Në kohën kur ai luante në filma, pjesën kryesore përdorte edhe fuqinë e tij. Reeves u dëmtua gjatë filmit Ditët e fundit të Pompeji të regjizorit Sergio Leone, ndërsa nxori shpatullën duke lëvizur një karrocë me fuqinë e tij. Historia e Steve Reeves është e gjatë, ndërsa filmat e tij të hershëm, sidomos Herkuli, ishin numri 1 i kinemave në mbar botën. Reeves pothuajse ka luajtur pjesën më të madhe të personazheve të legjendave, por Herkuli do të jetë padyshim roli i tij më i madh. Në Shqipëri ai shfaqur në mënyrë periodike më vonë dhe absolutisht u bë idhulli i të gjithë të rinjve që donin të kishin një trup të bukur dhe mbi të gjitha donin të binin në sy në grupet adoleshentëve, sidomos në kryeqytetin e viteve 80. Të gjithë bënin ushtrime fizike, kryesisht paralele, shtanga apo mundje për të patur një trup aq të bukur sa Steve Reeves. Fotot e tij të prera nga gazeta apo revista në Shqipëri ishin emblema në dhomat e gjumit të të rinjve. Kurrë më parë dhe mbasi asnjëherë më vonë, një brez i tërë të rinjsh nuk do të kenë një idhull si Aleksandër Kondo. Në vitet 80 në Tiranë, çdo kush do donte të bëhej si ai. Por dhe ai ishte i thtari Steve Reeves, aktorit që luante Herkulin. Aleksandër Kondo është i pari sportist në peshngritje që ngriti 200 kg shtangë në Shqipëri. Kondo ishte aso kohë një sportist i cili e vizitonte edhe Perëndimin për shkak të pjesëmarrjes në kampionate europiane apo botërore. A ishte rebel dhe me trupin më të bukur në Shqipëri. Me qindra të rinja sokoje, mjernin pjesë për të parë stërvitjet e ti. Kondo ishte shembulli tipik për të gjithë për të marrë me sport, kryesisht peshngritje dhe mundje. Në moshën 25 vjeçare u arratis nga Shqipëria. Aleksandër Kondo humbi jetën gjatë një aksidenti automobilistik në moshën 27 vjeçare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zorë se sot, mund të gjesh në Shqipëri një 60 vjeçar që nuk e di historinë e tij, që nuk ka dashur në rininë e tij të ishte si ai. Ndërsa sot, idhujt ndryshojnë. Ata nuk janë sportistë. Janë thjesht laca TikTok-u. Më lejoni të them që prekja e atit, prania e babait në jetën e një djali, prania e babait në jetën e një bie, edhe natyrisht edhe nënës, janë të pasëvendësueshme. Kur flas prania, flas për shpenzimin e kohës me fëmijën, komunikimi me fëmijën. Unë jam rritë një kulturë që, sikundër edhe ju thatë, imazhi i fortit për ne ishte një lloj Aleksandër Kondoje, kampioni për shkënitjes në Shqipëri, një trup jarëzakonshëm, një djalë i cili një farë mënyre u bë objekt frymëzimi për shumë djemë në qytetin e Tiranës. Unë isha njëri për e këtyre djemëve që pjesën më të madhe të rinjës time e kalova në sport, pra tek sporti këtyre të fortëve në peshkënitje në boks. Ëndra ishte pikërisht ëndrat që ju lidhët, mirë po kjo ishte bota jonë, një botë me një dritare shumë të vogël. Këto ishin mundësit dhe hapësirat që ne kemi, që kishim në atë kohë. Hapësira dhe mundësit që sot fëmijët tanë kanë janë të jashtëzakonshme, por ndër to janë gjenden dhe këto element të cilët janë aty për të shkatruar ata fëmijët. Sikundër folim për TikTok-un në rastet e keq përdorimit të tij, siç folim për këtë kulturën e reperëve dhe edhe këto modele të cilat vinë përballë fëmijëve tanë për të thënë që ky është mashkulli i suksesshëm, por në fakt nuk është ky mashkulli i suksesshëm. Sot në palestrat e Tiranës edhe gjithë Shqipërisë kemi një plejat, jo të pakët të djemve dhe vajzve që shkojnë dhe bëjnë stërvitje. Çfarë më bën përshtypje është përdorimi i suplementeve, të cilat janë në modë, jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë. Pra, për shkak se është thënë dhe është bombarduar nëpërmjet medias, edhe në këto palestra, që nëse përdor këto lloj suplementesh,
ti mund ta transformosh trupin tënd në një mënyrë të kësaj natyre, edhe për shkak të faktit që jetojmë në një periudhë që gjithçka ndodh me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Në brezin ton, ne jepnim kohë vetes, jepnim kohë marrëdhënies, jepnim kohë njëri tjetrit dhe dinim që ashtu si kundër një bim, një pemë që të mbi edhe të japi frutat e saj, ka nevojë për kohën e vet. Ne merrnim kohë. Merrnim kohë. Edhe koha kërkon disiplinë. Fatkeqësisht po rrisim një brez të që nuk e ka kulturën e disiplinës. Disiplinës në punë, disiplinës në stërvitje, në palestër, sepse duam që gjërat të ndryshojnë me një herë, me një injeksion, apo me përdorimin e disa suplementeve. Por nuk ka një recet që mund të zëvëndsoj, nuk ka një injeksion që mund të zëvëndsoj prekjen e babait dhe të nënës në marrëdhënie me fëmijët. Kohët ndryshojnë, idhujt ndryshojnë. Shoqëria shqiptare gjithmonë e më shumë po parapëlqen reperët. Por reper në Shqipëri do të thotë pak a shumë një njeri i cili di të bashkojë më shumë se katër fjali fyese, banale, dhune, droge apo degradimi. Sa më shumë shan, aq më shumë i pëlqyer je. Sa më shumë thyen, aq më shumë i klikuar je. Sa më shumë promovon dhum, aq më shumë i thtarke. Gjithçka e tillë fshihet pas lirisë. Liria në fakt është ajo që po i mbulon të gjitha. Po a mund të ndalet adhurimi për reperët me mbylljen përfundimtare të TikTok në Shqipëri? Kjo është një pyetje që nuk ka vetëm një, por shumë pikë pyetje nga pas. Gjithsesi dikush ka menduar televize edhe në Shqipëri. Zërat shkëputur qeveritar thonë se po merren masa për të kërkuar mbylljen e TikTokut. Ndërsa në Europë, prej kohësh, kompanisë kineze i është kërkuar që çdo account të hapet me kartë identiteti. TikTokun mund ta mbyllim, por a mund t'i mbyllim gojën e reperëve? Për këtë nuk ka asnjë ligj që të ndihmon. Kur humb një fëmijë, fjalët janë të pakta. Shpeshherë njerëzit mund të gjejnë vetëm ndihmë tek kulti, tek feja, tek njerëzit e tyre. Nuk ka një recet nëse do të përdorja një recet në një rast si ky, do të gaboja rënd. Natyrisht gjithë do të lutesha shumë përpara, do të lutesha Zotit shumë që Zoti të sillte ngushëllim, shërim, paqe, një dhimbje papërshkrueshme. Më ka ndodhur që të kem drejtuar ceremoni të tilla mortore dhe vetëm të përjetosh dhimbjen është e paspjegueshme. Nuk e shpjegon dot me fjalë në këto momente dhimbjen që mbartin prindrit që kanë humbur një birë apo një bi. Fjalët janë pak, fjalët janë të pamjaftueshme. Do donim që ta ndryshonim botën me një formulë magjike apo me prekjen e një shkopi magjik, por nuk e bëjmë dot. Fatmirësisht prania jon, si klerik, e prania e qytetarve, të afërmve, ndaj individve, familjarve të cilët vuajnë, përjetojnë dhimjen dhe zinë, prania jon pranë tyre, është domosdoshmëri, është nevojë. Dhe janë shumë vështira që djenë në fjale në rastet tila, por lutja hera herës zëvëndson ato hapsira ku fjalet mungojnë. Çfarë mund t'i thosh një familjari kur ai ka humbur djalin e tij? Fjalët, ashtu siç tha edhe pastori, janë të pakta. Natën e mirë dhe paçi fat.